Fiona, të përshëndes, çfarë ndodhi në seancë? Pranishëm ka qenë edhe vet Beleri. Po, të përshëndes Kasandra, në seancën e ditës së sotme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka cilësuar të pavlefshëm mandatin e Alfred Belerit, i cili u zgjodh kryetari i Bashkisë së Himarët në zgjedhjet e 14 majit, por u arrestua nën akuzën e shitblerjes së votave dhe në datën 25 qershor u dënua nga gjykata e apelit me 2 vite burg. Diskutime të shumta ka patur në këtë mbledhje të ditës së sotme, e cila ka zgjatur për rreth 60 minuta nga palët të cilët përfaqësonin zotin Beleri. Avokatja ka pretenduar se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve fillimisht nuk e ka këtë kompetencë pra për të shpallur vlefshmërinë apo jo të mandatit të Alfred Belerit, por gjithashtu ka pasur edhe një kundër përgjigje nga kryekomisioneri Celibashi, i cili e ka shprehur të pavlefshëm edhe mandatin e Fredi Belerit gjatë mbledhjes së ditës së sotme, duke e cilësuar si një subjekt që e ka ligji për dekriminalizimin. Pasi ky ka qenë edhe argumenti kryesor që kanë diskutuar palët ditën e sotme. Në këtë seancë ditës së sotme, zoti Beleri ka mundur që të paraqitet vetë fizikisht pas kërkesës se sa avokates së tij Klodiana Gjyzari ditën e vjeshme. Po, dhe cilat kanë qenë argumentat e Belerit, Fiona? Po, ai në fakt ka folur shkurtimisht përpara se kryekomisioneri Celibashi të merrte vendimin dhe ka kërkuar që të betohet fillimisht si kryetar i zgjedhur i Bashkisë së Himarës, ndonse është dënuar nga gjykata e apelit Kasandra dhe më pas të shkarkohet nga kryeministri Rama. Pra, kanë qenë një zërëshi dhe komentet sa i përket akuzave politike, të cilat janë hedhur poshtë nga kryekomisioneri Celibashi, i cili ka thënë sërish se KQZ-ja funksionon si një institucion i pavarur nga institucionet e tjera apo nga qeveria. Pra, kanë qenë këto argumentet kryesore, por më pas nuk ka pasur asnjë koment nga ana e zotit Beleri pasi u shpall mandati i tij i pavlefshëm. Megjithatë, pritet që brenda 30 ditësh me shumë gjas ky vendim të ankimohen. Dhe sipas prologaritjeve Kasandra, zgjedhjet e pjesshme vendore në Himar pritet që të mbahen në muajin shtator në rast se ky vendim do të kërkojë edhe 30 ditë kohë për tu ankimuar. E qartë, Fiona, unë të falenderoj për gjitha informacionet që përcolla.